Kompania R. Andri Mitrovic ju ofron mjetet e punës nga firmat më të njohura botërore, si Bosch, Kainhell, Metabo, DeWalt, Hilti, Matrix, Black & Decker, si dhe shumë firma tjera. Përpos mjetëve të punës ju ofrojmë dhe sajle të kualitetit të lartë, pra nga firmat më të njohura, ku mund t'i porositni përmes numrave të telefonit
në 044-330-500 dhe 049-330-500. Kompania R&R Mitrovic. Ndërmarrja tregtare Temaj Mitrovic bën shitjen e pllakave keramikës të prodhimit italian me shumicë dhe pakicë nga firmat më të njohura.